fitoj mënyra se si është regjistruar dhe zgjedhjet që zhvillohen. Por nga ana tjetër, Partia Demokratike, zyrtare, paraqitet me kandidat? Të paktën zyrtarisht nuk kemi një kandidat nga Partia Demokratike zyrtare, të paktën dhe nga njoftimet që janë bërë, do mbetet për të parë, duke qenë se në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Partia Demokratike Zyrtare ka disa betejë që po zhvillon lidhje edhe me numrin e komisionerëve që ajo kërkon të ketë, kështu që patjetër edhe Partia Demokratike Zyrtare do të paraqitet, të paktën pritet, pritshmëritë janë që të paraqitet me një kandidat të saj në zgjedhjet e pjesshme që do zhvillohen në bashkinë e Kuksit. Faleminderit Osman për informacionin që përcoll. Faleminderit juve.